Edhe në këtë çështje mazhoranta jonë është dakordsuar për të ndjekur modelin më të mirë evropian që ne njohim në trajtimin e të shkuarës të vendosur nga Komisioni Federal Gjerman për arkivat e Stasit, i quajtur ndryshe Komisioni Gauck, që mban emrin e presidentit aktual të Gjermanisë, i cili dhe drejtoi dhe mbikëqyri funksionimin e këtij institucioni për 10 vjet që nga krimi i tij. Tashmë, ngritja e një institucioni të tillë të ngjashëm në Shqipëri bëhet i domosdoshëm dhe për shkak të faktit që sipas informacionit paraprak, ka mbi 14.000 fashikuj apo 1.5 milion fletë të ruajtura në arkivat të Ministrisë Brendshme dhe mijëra dosjeve të tjera të ruajtura në institucionet e tjera shtetërore, nevojiten të nënshtrohet një procesi të plot unifikimi, ruajtje dhe procesimi që përfiton nga eksperienca më e mirë ndërkombëtare dhe që i qëndron larg çdo amatorizmi apo shkelje së ligjit në administrimin e tyre. Çdo viktimë e komunizmit dhe pasardhës i drejtë për drejtë i tyre ka të drejtën për të njohur të vërtetën. Kjo nuk kupton të drejtën për të hetuar dhe për të njohur çdo aspekt të dhunimit, të cilat mbeten ende të mbuluara nga fshehtësia arkivore, sipas praktikave më të mira gjermane dhe evropiane që garantojnë transparencë, paqe sociale, mbrojtje të dhënave personale dhe proces ligjor. Kjo transparencë nuk kupton gjithashtu përgjegjësinë që çdo person që kërkon post të lartë shtetëror në vend ta bëjë të qartë publikisht asocimin e tij me të shkuarën komuniste përmes një procesi i cili ka në thelb jo ndëshkimin përmes përjashtimit nga aksesi për të konkuruar, por detyrimin që t'ju japin besim institucioneve tona përmes transparencës përpara të gjithë votuesve apo strukturave politike që bëjnë emërime.